Nerit, por influenca është po njajtë, por jo me drejtu. A ju a shpjegoj papa se përse vendosit ju emëroj kardinal? A shë janë pa alamete? A si e pa akoma? Jo, vetëm ka një mojë madhë, zot, e kardinal eminenca ti, kardinal i Ferences, po? Dërturi, më ka dalë para, se kam njipin në Ferences, e lidhën me te, po? Njipin me papën, me... Kardinalin. Me kardinalin. Edhe ka një, për jo, më patë e thirë, ma të një dy fjallimit vogla, se një fare një më mëllo, i urnum për nëse punët e tia, bëtojnë jetën e mu e të martirëve, italisht. Mu të ratën që janë Romë. Po. U bëtu libri, të shi, më thrasin mu për me dërzu papës, me mi më mëllën, rektor i Avenirës. Zaman të rektor i Avenirës. Ata më qunën me rajonë, më të anë, të qunën kam 12 vetë, të tujmë rogë, të tujmë samë. A pa në bekonë, po më rëtëm, po në thamë, po jemë së u latinë, të që i bekovë ata, të anë. Atërë kam folë me rajonë në kafe, ma tjene kafe. Dhe thashë, ju keni 500 shetëtore të zë beku me këtonë, ju dhe tjeni 3 apostë për kishën, edhe dhe tjeni për hapësë dhe mlajtë dashnisë për gjithë popet bostë, ju jenë të i bajtë të tanë emigrantës të jetonë, që Italia, pa. Por, tjeni shkeqimi i Krishtit. Ha, erdhej deritore malë, e më roku. Dom, jeni aktualisht jetoni në Shkodër, nuk jeni shpëngullas njerë prej Shkodre? Jo, jo. Gjithmonë, edhe të ashtim kanë thanë, këtë ti të nërit, unë du nërin e Krishtit, kush ashtë i malë të Krishti, dhe të shqeptore gjithve, pra në eminencë, me gjitha i ka Krishti, ajo rëmënia gjithve. Duket shumë e çuditshme, kemi një papë që mban Twitter dhe një kardinal si ju që mban Facebook. Duket pak e çuditshme? Ju keni një Facebook tuaj, në përdojnë Facebookun, pa. Facebookun, dhe papa përdojnë Twitterin, duke cikur është një kishë ndryshe shumë. Të shi, me që duhen, në gojë këte, kishën e ka thonë, të shkuen ma botën, pedikojnë unidhët, unidhën gjitha kreatyre, ju këshën hava në tëmë, dherën dherë, me kënë në këte popët e njëzët dhe matë më dëvofën. Po ja, po shtetën që me shkelë për mi një sharpinë, mi hagre, për s'kanë për të dëmtu. Ska do që do të pini, të helmume, s'ka për të dëmtu. Shtrinë durë për mi smutë e shëroni. Ashtë për shtetë i Krishtit. Dë bojnë i djemënd, njallë në dekund. Po, këni një lë tanë, shëmë të i folën. Atëherë, të shi, në Facebook, më ka në mundë të otë që jam habita dhonë. Së përdu që me egzageru gjamë, bilbile nesër, kanë qefë me ardë do njerë që i ka shtonë zotin me tëpë qëndëm, në tronë shëtje, e me dishë mu që më thënë mu, jo, thyrë njerë që i ka shtonë Krishti, unë jam si jo, unë jam barë pas gjithë anë tjerë, feja gjamë, të dimnumët, këftarë që janë me djemen, edhe në atë që s'kanë fëmijë. Parë me kushte, të rëzare zotë spekume, pasërtin e konorës, e kushtimin zamës Krishti më shqisë. I thonë, gjenekolog në atinë, shikirin tim, e pëti ki kene shpartalu në këtë, i madhë dhëtë, në Bruxelles, në Londër, në New York, vinë më kapi, a vetë kështë i për nëj, e maj Facebookun, që mësë me jarëzhu kërkem, mësë me punë vetura me ardhën e nëj, me e baj me Facebook, kështë në shkështë. E banë me Facebook, e tua meshën dhe në Facebook, në farë mënyre jo meshën, po... Jo, eksosismat. Eksosismat, e tua në Facebook? Në Facebook, a pasat, e me jer përdim në dhe, mi banë lutjen, u shëru, që i lërën Krishti. Një atëri rashtë më kanë dodë me kancerë. Që po ashtu, kam një pytje, njerëzit që ju arrestuan, njerëzit që ju torturuan, njerëzit që nuk janë sjellë mirë me ju në vitet e komunizmit, i kujtoni apo i keni falur gjithë? E lutë Zotin për ditë për ta? E lutë Zotin për ta? Shpirti ashtë jam shumë. Aba, shia dhe është një apamatën, a Krishti për qëtë njërzimi. Ndjeni në njerë u rejtje për ta ose mëri? Askur, a shëf Krishti në kryqë, kërko është manë një apamatën në ore. Mërë të që së ratë është pa në kryqë, të është 2016. Për atë, vetëm lutje, lutje më shirë, pa gjithë është një.